il contributo dell'Ordine dei Medici. Kryeministria Giorgia Meloni prezantoi sot marrëveshjen që qeveria e saj ka arritur me Tiranën për qendrat e emigrantëve të drejtuara nga italianët në territorin shqiptar gjatë një takimi jo zyrtar për migracionin me 10 shtete antare në Bruxelles përpara samitit të Bashkimit Evropian, tha zyra e saj. Por nëse shefja e Komisionit Evropian von der Leyen ka shprehur një far interesi për këtë marrëveshje, kancelari gjerman Olaf Scholz tha se qendrat e pritjes e emigrantëve jashtë Bashkimit Evropian nuk janë në të vërtetë zgjidhja për një vend të madh si Gjermania. Olaf Scholz i bëri komentet në Bruxelles të njëjtën teksa mbërriti për samitin e Bashkimit Evropian. Sipas tij, Gjermania e ka ulur numrin e azil kërkuesve me politika të tjera. Aba malda 1000 malda 2000. 1000 këtu dhe 2000 atje nuk mjaftojnë nëse duan ta ulin shifrën prej 300.000 dhe këtu ne arritëm një ulje të konsiderueshme. Në muajt e fundit, Gjermania kishte afro 50% më pak kërkesa për azil krahasuar me një vit më parë dhe deportimet vazhduan gjithashtu. Përballja e gjërave është ndoshta mënyra më e mirë në vend që të mos bëjmë asgjë dhe më pas të shpikim diçka. Italia ka ndërtuar dy qendra pritje në Shqipëri në kuadër të programit të saj të diskutueshëm, i cili synon të pengojë ardhjet e parregullta në Itali, por është kritikuar nga grupet e të drejtave që thonë se kufizon të drejtën e emigrantëve për azil.